Jemi me lajmin e fundit, do të shkojmë tani me pamje drejt për drejta nga parlamenti ku bëmbahet një seancë speciale. 25 vite kushtetute, ndjekim së bashku. Si specialist, për njëkohësisht duke falendëruar dhe përfaqësuesit e komunitetit ndërkombëtar për kontributin e madh në hartimin e kësaj kushtetute, gurin themeltar të shtetit të ri, të shtetit modern shqiptar. Për këtë arsye, dëshirova që të çast historik e simbolik për ardhmërinë europiane të Shqipërisë, këtë çast ta ndanim së bashku. Faleminderit. Të nderuar, ftoj për fjalën e hapjes, kryetarin e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, shkëlqesinë e saj, zonjën Lindita Nikolla. I nderuar zoti presidenti i Republikës, e nderuar zonja kryetare gjykatës kushtetues, të nderuar kryetar dhe përfaqësues të gjykatave kushtetuese, i nderuar ministre Spiropali e ministër Manja, shkëlqësi, ambasador dhe përfaqësues të trupit diplomatik, të nderuar deputet, të nderuar pjesëmarrës, zonja e zotëri, ju uroj mirëseardhje në këtë veprimtari kushtuar 25 vjetorit miratimit kushtetutës Shqipërisë, organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë dhe Gjykata Kushtetuese. Më 28 nëntor 1998, 7 vjet pas vendosjes së pluralizmit, Shqipëria i dha formë juridike Republikës mbështetur në parimet e mëdha të gjalla të demokracisë liberale, qeverisje bazuar në votën e lirë, deg të pavarura të qeverisjes, përgjegjësi e llogaridhënie para qytetarëve. Dëshiroj të falenderoj deputetët e Kuvendit, të cilët me 21 tetor 1998 miratuan në këtë sallë kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe ja dorëzuan këtë dokument popullit shqiptar për votim referendar. Mirënjohjen e tij për Komisionin e Hartimit Kushtetutës, Kuvendin, qeverinë, institucionet dhe ekspertët që punuan për hartimin e kushtetutës, populli shqiptar e shprehu me mbështetjen e fuqishme në referendumin e 22 nëntorit të vitit 1998, duke votuar pro kushtetutës 93.5% e votuesve. Sot është dita tari konfirmojnë këtë mirënjohje, sepse populli është vetëmi burim legjitimi për shtetit dhe kartat kushtetuese dalin prej ti. Një çerek shekulli pas miratimit të kushtetutës është një momentum për të vlerësuar se si ne, populli i Shqipërisë, krenardhët të vetëdijshëm për historinë tonë, vendosëm në ligjin themelor të shtetit vlerat thelbësore të një shoqërie demokratike të hapur. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë si kontrata sociale që lidh qytetarët me qeverisjen e tyre, e cila mbështetet në bazat teorike të konstitucionalizmit modern, u hartua dhe po shërben për garantimin e të drejtave njerëzore thelbësore, të drejtën për liri, besim, pronë e tjerë. Miratimi i kushtetutës ishte një rikonfirmim i vendosmërisë së Shqipërisë për të ecur pa kthim në rrugën e ndryshimeve rrënjësore, politike, ligjore, ekonomike, shoqërore, drejt ndërtimit të sistemit demokratik. Hartimi i kushtetutës për vendet e përfshira në valët e demokratizimit dhe kalimi nga regjimi totalitar në sistemin demokratik shënoi një dallim thelbësor. Ligjet e qeverisjes e mëparshme mbështeteshin në mohimin e këtyre të drejtave, ndërkohë që kushtetutat e reja, kushtetuta e Republikës sonë gjithashtu, niset nga parimi i garantimit tyre. Demokracia është vërtet një sistem i mbretërimit të lirisë, por ajo presupozon zbatimin e ligjeve, jo kashillëkun dhe as shkallëmimin e tyre për hir të qëllimeve që nuk lidhen as me interesin publik, as me interesin kombëtar. Fakti është se ne kemi një kushtetutë shumë të mirë. Ky dokument themelor i shtetit po plotësohet me një kuadër ligjor modern në përputhje me vizionin, frymën dhe parimet e kushtetutës. Por as plotësimi i kuadrit ligjor, as zbatimi i tij nuk ka qenë një proces i lehtë. Këtu janë pleksur vështirësitë të natyrshme të natyrës gnoseologjike dhe kulturore,
me pengesat të natyres politike, strukturat të pakontroluarat të ambicjeve, demagogjin, pasionet, impulset e racionale, interesat financiare dhe qëllimet korruptive. Kuvendi ka qenë dhe mbetet i vendosur deri në fund për mbrojtjen e kushtetutës, mbështetur në parimin universal të Magna Cartës se demokracia mund të realizohet si demokraci nën ligj. Demokracia liberale është para së gjithash demokraci kushtetuese. Kushtetueta është garanti i saj. Kuvendi nuk duhet lejoj dhe nuk do të lejoj që të zgjedhurit të imponojnë vullnetin e tyre mbim vullnetin e popullit dhe të zgjedhurve. Prova e vërtetë e një kushtetute të mirë është krijoj një shtet të mirë, dhe prova e vërtetë e një shtetit të mirë është krijoj një qeverisje të mirë. Si ligji themelor i shtetit, kushtetuta është një dokument i gjallë, i hapur për ndryshime e përsosje. Ndër ndryshimet kushtetuese dëshiroj të sjell në vëmendje ato për mbështetjen e reformës në sistemin e drejtësisë. Para një dekade ne u ndeshëm me vështirësi që buronin nga një sistem korruptiv drejtësie, i cili jo vetëm nuk bënte drejtësi, por ishte shndruar në një gjyle të rëndë që pengonte seriozisht zhvillimin dhe progresin e vendit. Ndërsa degët e tjera të qeverisjes legjislative dhe ekzekutive po reformoheshin dhe po rrisin përgjegjshmërinë dhe llogaridhënien para kushtetutës dhe qytetarëve, dega gjyqësore zvaritej pas tyre. Kontributi i saj për zhvillimin e sistemit politik e shoqëror ishte minimalist, shpeshherë i venitur, shpeshherë edhe kundërvënës. Ndaj shoqërisë ky sistem, ndërsa ndaj shoqërisë ky sistem pa akumulonte një detyrim e borxh të madhe të dukshëm, brenda tij lulzonin interesa korruptiv dhe pasurimit palishëm, të cilat toleroheshin në shkëmbim të shërbimit ndaj qeverisjeve të korruptuara. As që bëhej fjalë për një sistem drejtësie të pavarur, po aq ishte bërë një instrument në duart të qeverisjes, sistemi drejtësisë ishte bërë edhe një instrument korruptimi e pasurimit. Por më tepër ai sistem pozinte frymën e shoqërisë dhe pengonte seriozisht energjitë për kushtimin të drejtat, aftësitë dhe talentin e qytetarëve si përmarrësve, djemve dhe vajzave të Shqipërisë për të vëzhvilluar dhe kontribuar në shoqërinë demokratike dhe në mirëqenien e tyre. Sistemi i drejtësisë kishte dhënë mjaftueshëm prova se nuk ishte i aftë vetë reformoi dhe të përgjigjej dinamikave të reja të zhvillimit të vendit. Reformimi i tij mund të bëhej vetëm nga jashtë sistemit me mbështetjen e pjesës më me integritet të ti. Kjo rezultoj e vetëmja rrugë për shtiruar shoqërinë, zhvillimin, interesin publik dhe qytetarët nga një sistem drejtësie i padrejt dhe i korruptuar. Këto rrethana nevoja çuan në rishikimin e kushtetutës dhe idejimin e zbatimin e reformës drejtësi. Në 22 korik të vitit 2016, Kuvendi miratoi unanimisht ndryshimet kushtetuese që hapon rrugë reformës në drejtësi, dhe gjatë saj dekade ka mbështetur e po mbështet fuqimisht realizimin e reformës në drejtësi. Është e qartë që reforma nuk pretendon të drejtën hyjnore, por dhënien e drejtësisë të kushtëzuar vetëm nga qytetarët, kushtetuta dhe interesi kombëtar publik. Sot nuk ka asnjë dyshim se miti të paprekshmëve po thyhet dhe kultura e paprekshmërisë po zëvendësohet nga parimi i madh dhe i thjeshtë, askush përmbi ligjin, askush nën ligjin. Konsensusi i madh popullor, qytetar, publik për sistemin e ri të drejtësisë është një frymëzim për Kuvendin dhe një mbështetje e madhe për kushtetutën. Dëshiroj të falenderoj partnerët tanë, veçanërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian për mbështetjen e ndryshimeve kushtetuese, për mundësimin e reformës në sistemin e drejtësisë dhe zbatimin me vendosmëri e konsekuencës saj. Dëshiroj gjithashtu të shpreh mirënjohje ndaj Komisionit Venecias për mbështetjen me opinionet për aspektet të ndryshme të zbatimit kushtetutës, si dhe të reformave për konsolidimin e institucioneve demokratike në Shqipëri. Së fundi, dëshiroj të ritheksoj se 25 vite që kaluan nga miratimi me referendumi kushtetutës kanë qenë një ushtrim demokracie, kontributesh, përpjekjesh e vështirësish për ndërtimin e shtetit të së drejtës, konsolidimin e institucioneve demokratike, avancimin e reformave, zhvillimin e ekonomisë, rritjen e mirëqenies dhe respektimin e lirive e të drejtave të njeriut. Faleminderit. Fjalën e ka Presidenti i Republikës së Shqipërisë, shkëlqësia e tij, Zoti Bajram Begaj.